Gjatë ditës, presidenti i vendit Hashim Thaçi ka bërë homazhe te shtatorja e heroit Zahir Pajaziti në Prishtinë, duke thënë se rënja e Zahir Pajazitit, Edmond Hoxhës, Hakif Zeinullahut dhe të gjithbashkë luftëtarët të tjerë të UÇK-s kanë bërë kthesën e madhe në lëvizjen kombëtare. Rënja këtyre herojve të kombit, komandantëve të parë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, bëri kthesën e madhe në lëvizjen kombëtare të Kosovës, por tek bashkësia ndërkombëtare se në Kosovë po fillon një etapë rezistencës e armatosur masive, prandaj sot kujtojmë pietetin më të lartë institucionet e shtetit Kosovës, gjithë kombi i Kosovës, tatër herojt të kombit që me sakrificin e tyre e masivizuan rezistencën, solën unitet qytetar dhe vëmendje ndërkombëtare për Kosovën. Edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka bërë homazhe te shtatorja e Zahir Pajazitit në Prishtinë. Haradinaj tha se me këtë po shprehin respektin për luftëtarët e lirisë. Duke shpreh respekt, edhe duke u kujdes nderi e lavdia e luftëtarëve të lirisë e sakrificës për liri të jetë çdo herë me ne, ju falenderoj gjithëve për pjesëmarrje. Lulet i ka qitë më i rëvi familjes Pajaziti, doj me bo një kulturë në tarven, që shiritat kër i prejmë, gjarët kër ndodhin, mundësisht mos t'i bojmë na politikantë, po t'i bojmë trit, thmite të shmorëve, thmite familjeve që kanë në themel lirish njërës të vetë. Homazhe në nderim të dëshmorëve, Zahir Pajaziti, Edmond Hoxha dhe Hakif Zeinullahut bën edhe zyrtar të shumë të shtetit. Dërë me rujtë.